Será da minha licença no dia a dia? Por isso há vidas, tractão, que tu? Pesë mbëdhjetë. Është era e parë që ju lëvizin, do me thënë tregun elektrik, apo ka pasur dhe raste të tjera. Ndërkohë më thatë që sa ditë ju kanë që ju kanë njoftuar për... Ja, 10 ditë. Me qëfar pretendimi? Mu lëgu me heqë. Dhe një gjonë s'ke të kanë gjithë. Po pse? Pse po ju heqin? Ishim në bashki, ba që të bojnë të palata rrugë. E kuptoj, po, ishim në bashki e dhe? Qonë qatë njoftimi të të në jatën. Ata të bashkisë qëfar ju thanë? Atë të ndagjenës të ndjenë. Dërim tani nuk ka vënd. Ako, ma nuk kanë cëtu. Nuk kanë përcaktuar. Ndërkohë sot ju duhet a ishë një gjithë shka që keni këtu, apo ja? Sot e ne, sot e ditë. Sot e ditë, sepse ka një saksioni. Të hejt gjithë, ma të përgatës. E ku dohet qoni, duke që nëse s'keni një vënd? Shpi, të që është, ta mojnë në të e, sto. E kuptoj, kjo është situata, dhe vëndë. Veni gjithë së me gjenë, që... Ndërkohë ju takë se paguajs të regull të gjithë gjë. Me bashkije me gjithë. Përsi, presim, qirëm në zotë, shonë që do bëjnë që zotë. Kishit informacion në para që do ndodhë për diçka e tjilë? Ju kishin... Jo e pa të tonë, po për shkumë bashkije dhe hasë për ashtu... Bashkije ju premtoj diçka tjetër? Po, deshme në qurë dhe uzina traktorit në atje. Më pas ju nuk pranuat e uzina traktorit apo qëfarë? Ne pranojmë për në punës e s'ka kanë përvene. Se u kanë bërë vëndin akoma. Me kuptarë.